Gjëja më e bukur e kësaj proteste është larmishmëria e saj, jo vetëm në larmishmërinë e kërkesave të studentëve, por edhe në fakt nëse siç tha dhe Neri tani që parë, padyshim që kanë ndikuar protesta e artistëve edhe për këtë protestë. Padyshim që kanë ndikuar edhe protestat në Francë edhe për këtë protestë. Që dua të them se edhe ashtu dhe edhe Astiri, më falë, kush i përzuri ata? Kush tha që i përzuri nga protestat? Sipas atë videove që dolën ishin militantë freshi, por kjo s'ka rëndsi. Unë dua të them këtë gjë, që protesta nxit protestën dhe kjo është gjëja më e bukur që ka ndodhur në Shqipëri.